Justifikimi islamistave që është iracional i qmendur e plot me rena Numër let Islami më sonë me bënë seks me vajzën e vetë nga martesa e pa liqme Po mirë dhe gjuhët, islami më sonë me bënë seks me vajzën e vetë Sa të dhe gjojnë për këta muslimant që nuk kanë studio islamin kanë me u hilrua, kanë me thanë, jo, kurani nuk lejon me bënë seks me vajzën e vetë. E vërtet, se nuk e lejon me bënë seks me vajzën e vetë, kura janë është vajzë me ligjë, por lejon me bënë seks me vajzën e vetë, nese ka ndollë nga martese pa ligjëshme, sepse ajo nuk shiet si një vajzë e ligjëshme. Kështu që një babë që ka pa atë vajzë në mënyrët e pa ligjëshme, mund të bëjë seks me ta si pas ligji burrit musliman i lejohet të martohet me vajzën e tij biologjike nëse ajo lindi jashtë martese. E themeli i këtij mësimi të smur gjendet te Surja Furkan 25:54. Kjo lexon: "Ësht ai që ka krijuar prej ujit njeriu, e ka vënë në lidhje me fis nga gjaku le nga martesa." Ja si spjegon Al-Kurtobi, një nga të mëte njohurit komentuaz të Kuranit në tafsir. Tafsiri është shpjegimi fjallve të Allahut në Kuran që më lën kuptim a jetëve së në të pakuptushmë. Ibin Al-Arabi ka than linja e gjakut është një shprejhje që i referohet përzjeres, kjenë ljanjëve midis një mashkulli dhe një femre nga pikpamja juridike fetare. Me gjithat, nese kë bashkim mes mashkulli dhe femrës, ndodhë për mes kurvëris, atër fërmija që rezulton nuk konsiderohet pjes e përarlje se vërtet të një personi. Kjo është arsuja pëse vajzë e lindur nga traltia bashkërtore nuk përmendet në thënjën e Allahut të ndaljuara për martes janë nanat e bijat tuoja, surja 4.23, sepse ajo nuk konsiderohet bija si pas mësivmeve ma autentike të djetarve tanë, islam, le mësim ma autentik i feson. Nese nuk ka përarlje juridike, atë nuk ka marlanje juridike, sepse zinaja nuk e endalion, nga martesa vajzën e nanës ka bërë zina me ta e as nanën e gruës ka bërë zina me. Kjo në tafsiri al kurtobi që foljë për surën 25 ajetin 54. Ta shme spikua thjeshtë që ka thot kjo tafsirë. Si pas mësimit ma autetik të islamit e djetarve islam, një vajz e lindur jash martese nuk konsiderojt si vajz e ati babë e lejohet të martohet me ta. Islami nuk babs, ti, e ndalon martesën ndërmjet babës, llevajs së tij biologjike, e cila lind nga kurvria ose tradhtia bashkëtorë. Dersa Islami ndalon martesën ndërmjet një burri dhe vajzës së tij, nëse ajo është ngjizur në, në martesë, nuk i ndalon martesa ndërmjet babës dhe vajzës së tij, nëse ajo është ngjizur jash martese. Mendoj se spjegova mirë, por me njëherë muslimant kanë më më thanë se jam rëndës pa dhe gjuar që thonë të më të njohët shkolltarë të tyre. Kam më tha ti rënë se kurani thot mos me ba bon seks me vajzat e veta. E vërtet, por vajzan nga zina nuk është vajza me ligjë. Surja 4.23 jep një list të ndalimit se me kon mund të martohet e me kon nuk mundet me u martua një person. Ja që ka thot, u janë ndaluar juve të martohen me nana tuaja, bia tuoja, motra tuoja, halat tuoja, teze tuoja, bia të vlaut, bia të motrës. Tash për tash, s'ka problem. Thot mos më martua vajzën e vetë, por nuk përmend martesën me vajzën nga zina apo kurveria nëse bashkimi mes mashkullit dhe femrës do të përmbes kur vris, atëherë ai fëmi nuk konsiderohet pjesë e përardhjes së vërtet të një personi. Kjo është arsyeja pse vajza e lindur nga zina nuk përmendet në Kur'an. Me shpjegua thjesht, si pas islamit nëse një musliman bërë marlanje seksuale jashtë martese me një femër, e ajo lind një vajzë, ajo vajzë nuk konsiderohet si vajzë e ti. Atër i mundet më martua me vajzën e vetë, se nuk është vajzë e ti nga ligji, por vetëm nga gjaku. Këta kom dëgjua nga kjeriku, saljafist e gjiptian, Mazin Al-Sersavi. Ky shkaktoi polemikat e mëlla në një video në të cilin ai sugjeronte se Islami i lejon burrat të martohen, me vajzat e tyre të paliqme. Ky video kje ban viral, por me mbullua tërpin e islamit muslimat ban shumë protesta e blokuan video. Në video, ligjeruasi i al universitetit al azar, cito një ristin e shquar musliman imam al, Shafin të kitë thanë se vajzat jashmër nuk ku atërëbohën zërtarisht babëve të tyre, dhe kështu mund të martohen me to e al sërsavi citon al shafin që do me tha këta kanë ma dhije se të gjëth hoxat shqiptar që kanë me ju than juve se un rej nëse rej un atëher a kan rej al e i cili e citon al shafin a rejnë këta Al-Sarsavi je përmesim në hadith në Universitetin Al-Azhar të Egjiptit, i njohur si Universiteti ma prestigjoz islamit sunit. Ajtha se imam Al-Shafi, njen nga katër imant më të mlejtë jurist prudence islame, ka a thanë se burrat mund të martohen me vajzat e tyre të që lindin jash martese. Al-Sarsavi, shpjegoi se nëse një burr kryen marrëdhënie jashtëmartësore me një grua, aty lajohet të martohet me vajzën e tij jashtëmartësore. Duke u përpjekur për të arsyrtuar vendimin e nevojshëm, Alser Savi tha se sipas Al Shafit, vajza nuk ka është të vërtet vajza e tij pasi ajo është rezultati i tradhtisë bashkëtorë, ajo nuk është vajze e ti si pas shërjatit, ajo nuk i atribuat tohet zërtarisht, le ajduke shtuar se vajzat jashmërtesore nuk bajnë emrat e babave të tyre. Mirë dhe gjuhat, Allahu i mallërishën e ban të ljishëm incestin me vajzën e vetë nësë ajo vajzë është kërjua në mënyrë të pa ljishme jashmërtesë e islame. Kjo vështërën pëtjenë, si mund që më kati traltiz bashërtore, zina, te anulloj më kati në incestit e te baj ata një akt të prenueshëm. Pavërshisht, se si ajo vajzë është gjizur, ajo mbetet fëmija biologjik, e lesa Allahu ljajoj incestin me qelim. Këto mesime nuk janë mesimi Zotit e vërtet, por mesimet e Muhamedit e ciljat i shpal me pjotsua fantasit seksuale e përdor Allahun me bin njerëzit që të dëgjojnë ato. Atë në qka me tha si për të fudim, këto janë ledvepra të pa moralshme të Muhamedit të ciljat Muhamedant mundohën me justifikua të keqin të pretua Biblien, apo të me kryua rena se Biblia thot diçka që nuk e fol as pak. Maljet është me muha Muhamedin e pa moral se me justifikua shumë veprat e ti që nuk i bojnë asë një shqiptar normal. Mohoni islamin e Muhammedin jo moral, e pranoni Jezusin e shenjt si shpetimtar, pse me vra vetin me gjithë shemë në Bibël me, justikua, me justifikua veprat jo moralje të Muhammedit, kur mundeni me njek Jezusin që i cilje pas islamit është i shenjt nuk ka bom kat ajder gjakun e ti të pastër që me gjakun e ti të pastër të shëroj gjakun ton të pa pastër të shëroj zemrat tona të pa pastër e të në pri në bretrine atit ku thot kom pregadit vendin për ju javdi zotit ton amen Alleluja